Po me melodi. Kristi djali zgjuar, plot me strategji dhe besim i pastër, ky është sezoni i tij. Karakter të fort beton, krejt shtëpia xhelozon. Nga skena e Tajlandës tërhoqi shumë vëmendje. Brikena ylli skenave, djem t'i lë pa mendje. Kristi që shkëlqen, vajzë me plot zemër. Nuk e thyen dot, asnjë djalë, asnjë emër. Në dritat e shtëpisë më të famshme, ku koha ka ngrirë, midis miqësisë dhe lojës së vështira, truku emocioni çdo kufi e thyejnë, mes debateve të nxehta dhe zhurmës që flet. Big Brother Albania. Këtu asgjë s'mbetet sekret. Big Brother Albania. Këtu asgjë s'mbetet sekret. Big Brotherin sjell në gisht, hapat i ka art. Selin është the queen, vajza krenare, çdo gjë e ka të qartë. Nga ekrani në shtëpi, përcjell veç energji. Influencë pastër, plot me magji. Nga West Side Family i vjetër në ekran, Miri me një vibe si asgjë tjetër, ai djal i matur në veprime e në fjalë, mendjen e mprehtë si brish, nuk trembet nga asnjë risk. Maskat i rrëzon, kur Miri flet, krejt shtëpia pushon. Hyri si kampion, me muskuj dhe pasion. Mateo në shtëpi, lojën e trazon. I matur në debat, jam me zemër të artë. Me deklaratat forta, Brikenën e shtang. Simpati e pastër, djalo intrigant. Në dritat e shtëpisë më të famshme, ku koha ka ngrirë, midis miqësisë dhe lojës së vështirë, truku emocione çdo kufi e thyejnë, mes debateve të nxehta dhe zhurmës që flet. Big Brother Albania. Këtu asgjë s'mbetet sekret. Big Brother Albania. Këtu asgjë s'mbetet sekret. Në qendër të debatit, Rogerti nuk ndalet. Përballë çdo banori, pa frika i përballet. Me fjalë si rrufe në mes të stuhis, u bë krye fjala e krejt shtëpis. Televotimi përhershëm, dyu disiplinën. Prap se prap, nuk e ndal adrenalinën. Përplasje me forcë, pa filtra në goj, Rogertin vështirë ta mposhti në loj. Në dritat e shtëpisë më të famshme, ku koha ka ngrirë, midis miqësisë dhe lojës së vështira, ku emocione çdo kufi e thyej, mes debateve të nxehta dhe zhurmës që flet. Big.